Mirë se erdhët në Public Square. Unë jam Ditmir Bushati. Public Square do të jetë një hapësirë virtuale komunikimi dhe ndërveprimi për çështje me interes publik që meritojnë vëmendje të posaçme. Jeni të ftuar të zini vendin tuaj në këtë shesh publik, duke kontribuar si qytetar të angazhuar për sfidat që bashkëndajmë. Le t'ja nisim. Sot do të flasim për atë që duhet ishte ngjarja më e rëndësishme e vitit, jo vetëm me fjalë, por me veprime konkrete. Do të flasim për nisjen e bisedimeve për anëtarësim në Bashkimin Evropian, që shënon një moment të rëndësishëm në rrugëtimin e Shqipërisë drejt familjes evropiane. Ky akt i dha fund një precedenti sfilic e të panjohur më parë në procesin e zgjerimit, ku ndonë se shtetet anëtare të Bashkimit Evropian skicuan rrugën për natyrën e bisedimeve për Shqipërinë e Maqedoninë e Veriut. Qysh prej qeshorit të 2018-ës e mpas në marsin e 2020-ës, ishin në ngërç për ta zyrtarizuar këtë proces. Fillimisht për shkak të kundërshtimit të presidentit francez Macron, i cili e kushtoi procesin e zgjerimit me reformimin e mëtejshëm të BE-s, çka solli në fakt të rishikimin e metodologjisë zgjerimit, më pas për shkak të mosmarrveshjes ndërmjet Bullgarisë dhe Maqedonisë Veriut, ku Shqipëria duke u trajtuar në paketë me fshinjën e saj, për fat keq u trajtua si kolateral. Megjithëse një moment i gëzueshëm për gjithë shqiptarët dhe kurorëzimi për pjekjeve të mira kontributorëve, paradoksalisht ndihet një farë apatie dhe lodhje nga ky proces. Mënyra se si u prit raporti vjetor i Komisionit Evropian, mungesa e një analize e debatit një mend, jo për mënyrën se si na sheh BE-ja, po për sfidat e panumërta që kemi përpara, është dëshmi e qartë e mungesës së sensit të drejtimit dhe afatizimit të këtij procesi. Fillimisht, le të hedhim një vështrim rrugës se si mbritëm deri këtu. Ndryshimet politike dhe shoqërore në vitet 90, në thirrjen e duam Shqipërinë si e gjithë Europa, nuk kishte gjetje ndonjë kompanie marketingu, por shprehje e aspiratës brezave të tërë për të kthyer politikisht aty ku kemi bërë pjesë me kohë shpirtërisht. Pasi lidhja jonë me Europën ka qenë dhe mbetet organike. Europa është një lloj vatre shpirtërore jona që nga balshet e kënde, apo siç thot Ismail Kadare, një gjendje natyrshme e jona. Ndaj nuk është as pak çudi që mira agjent ndryshimit që e kanë lënë Shqipërinë, me kohë e kanë gjetur Europën e tyre. Po kështu, shqiptarët, pavarësisht se ku jetojnë, janë qartësisht orientuar nga vlerat perëndimore. Çështja shtrohet se kur do të bëhet Shqipëria një shtet modern evropian në kuptimin e sundimit së drejtës dhe të zhvillimit të qëndrueshëm ekonomik e shoqëror. Le ta themi troç. Rruga jon drejt BE-s që prej 90-s i ngjan një rrugë të thepisur, e cila nuk e justifikon entuziazmin dhe mbështetjen popullore për këtë proces. Ajo ka lidhje me procesin e shtet konsolidimi demokratik, ku pasqyrohen dobësitë e traditës sonë politike dhe demokratike, vështirësia e kultivimit të vlerave më të mira europiane të shtetit së drejtës, polarizimi të skajshëm jetës politike dhe prapambetja ekonomike shoqëruar me format e kapitalizmit grabitqar. Shpesh përdoret si justifikim për vonesat tona drejt BE-s piknisja Shqipërisë, e cila ishte e ndryshme nga shtetet e Europës qendrore dhe lindore. Është e vërtetë se në fund viteve 80, Shqipëria ishte vetëm një shtet në Europë që nuk kishte asnjë lidhje politike dhe ekonomike me Komunitetin Evropian. Ndërkohë që Shqipëria lidhi marrëdhënie diplomatike me Komunitetin Evropian në muajin qershor të 91-shit, vetëm pak muaj pas zgjedhjeve para pluraliste, një pjesë e shteteve të Europës qendrore dhe lindore ishin duke diskutuar me BE-n marrëveshjet e asociimit. Mirë, po është po aq e vërtetë se në vitin 96, Shqipëria ishte i vetmi shtet në rajon për cilin Këshilli i kërkoi Komisionit Evropian që të paraqiste një propozim formal për arritjen e një marrëveshje asociimi sui generis. Zgjedhjet parlamentare pa rregull të majit të 96-s, së bashku me krizën e thellë financiare dhe sociale që pasoi në vitin 97, e futën Shqipërinë në një spirale tjetër. Kështu Shqipëria humbi një rast të artë për të zhvilluar më shpejt, duke hyrë një fazë më të avancuar të marrëdhënieve me BE-n, me objektiv në nënshkrimin e një marrëveshje të ngjashme me ato që kishin nënshkruar shtetet e Europës qendrore dhe lindore.
Hyrja në këtë fazë do ta shkëpuste Shqipërinë nga shtetet e tjera, të cilat më vonë u përfshin nga BE-a në atë që njihet si procesi stabilizim asocimit. Që prej asaj kohe, për çdo hap të hedhur nga Shqipëria në procesin e antarësimit në BE, ritmet kanë qenë zhgënjyse. Në kuptimin figurativ, nëse zbritëm nga treni për në Bashkimin Evropian në vitin 96, humëm disa stacione për gjatë viteve 99-2002, dhe vetëm në janar të 2003-shit filluam bisedimet me BE-n për marrëveshjen e stabilizim asocimit. Qëndruam si asnjë shtet tjetër për 3 vjet e gjysmë tryez, duke nënshkruar MSA-n në qershor të 2006-s. Kjo për shkak se negociuam, pasi jemi ne që trokasim dyert e BE-s, po për shkak të mungesës mirëkuptimit politik dhe pronësisë mbi reformat. Po kështu na u deshin 5 vjet për të marrë statusin e vendit kandidat dhe 13 vjet për të filluar bisedimet për antarësim në BE, nga momenti i aplikimit në prillin e 2009-s. Kemi humbur kohë rrugës duke u vetë penguar në etapat ndryshme të këtij procesi. Dhe ç'është më e keqja, nuk reflektojmë ende kapacitet veçërues. Shqipëria do të ishte antare e Bashkimit Evropian, së bashku me Bullgarinë, Rumaninë dhe Kroacinë, e lë më pastaj të jetë pas malit zi e Serbisë, nëse do të ishin krijuar kushtet për një mjedis politik përbashkues për çështjet me interes kombëtar, që shtrihen përtej politikës ditës. Duke qenë mesdhetare Ballkanas, është e kuptueshme që mjedisi politik të jetë elektrizues. Por polarizimi i skajshëm, eksportimi baltës politike tek partnerët ndërkombëtar dhe përdorimi i tyre në funksion të legjitimimit të lojrave politike janë arsye kryesore kësaj vonese me pasoja të pariparueshme në rrugën tonë evropiane. Për ta mbyllur këtë kapitull dominimi mes vedit, që mban burgun e të shkuarës një popull tër, nevojitet një platformë sa më përfshirëse e përbashkuese që nxit një cilësi e shpejtësi tjetër për reformat e konsolidimit demokratik. Duke kuptuar në këtë proces se qeverit kanë barën kryesore për përgjegjësia e përbashkët, ndërsa merita është vetëm e shqiptarëve, që nuk kanë asnjë mdyshje për rrugën evropiane. Procesi bisedimi për antarësim i ngjan vrapimit me pengesa. Shumë çka varet prej përgatitjes tonë për të kaluar pengesat dhe për të qenë sportistë shëndetshëm. E filluam tranzicionin me sloganin "Ne qeverisim, bota na ndihmon", duke eksperimentuar me teorinë shok, me çekun e bardhë e duke ushqyer iluzionin se reformat vetë zbatohen. Më pas me reformat standarde që nuk kuptonin thjesht për kthim dhe kopjim pa marrë parasysh nevojat tona. Ndërsa për reformat në fushën e sundimit së drejtës, themi si i bëjmë bashkautorësi me partnerët ndërkombëtar, por pa dëshmuar pronësinë mbi ta. Politika inkuizicionale ka zëvendësuar me kohë auditimin administrativ dhe përgjegjësinë politike. Si pasoj e kësaj rrugët ndjekur, me gjithë se pretendojmë se ekonomia jonë rritet, pasurit tona publike zvoglohen. Ato janë dhënë thuaj se gjitha tek një grush njerëzish, duke mos prodhuar vlerën e duhur për shoqërinë. Kjo politikë, që ndryshe quhet privatizimi përfitimeve dhe shoqërizimi riskut, do të ketë pasoja fatgjate për brezat e ardhshëm. Pasi siç thot me drejtë Jacques Attali, nuk mund të jetojmë kurriz të brezave të shkuar dhe atyre të ardhshëm. Të parëve u ham kontributin, të dytëve u arënojmë trashëgimin. Procesi bisedimeve për antarësim BE imponon parasgjithash një konceptim gjithëpërfshirës për qeverisjen me fokus tek vlerat që prodhon shumica në ekonomi, duke rritur kështu besimin e njerëzve tek ardhmja e vendit dhe njëkohësisht duke zvogëluar distancën oqeanike mes shqiptarëve diasporës dhe vendit. Pa përfshirjen reale tyre përmes jetësimit të drejtës votës dhe skemave të zhvillimit qëndrueshëm ekonomik, të aplikuar në mënyrë të efektshme në vende me diaspore karakteristikat ngjashme me ne si Izraeli apo Irlanda, do ta kemi të pamundur të bëjmë kapërcimin që nevojitet për ndërtuar një shtet dhe shoqëri të drejtë, modern dhe europian në kuptimin e vërtet të fjalës. Sikurse shihet, jeta nuk ndryshon me magji tani që procesi i antarësimit në BE filloi. Pasi ne nuk do të negociojmë me BE-n standardin evropian,
por afatin se kur jemi gati për ta zbatuar atë. Kur do të luftojmë me vepra, e jo fjalë korrupsionin dhe krimin organizuar. Kur do të ndërtojmë një administrat të mbështetur te merita e në shërbim publikut. Kur universitetet tona do të jenë vatra dijes dhe pjesë të rrjeteve të kërkimit evropian. Kur sipërmarrësit tan do ta masin suksesin e tyre mbas të riskut marr apo inovacionit. Kur punëtorët do të ndjenë të shpërblyer për kontributin e tyre në zhvillimin ekonomik. Kur do të zbatojmë rregullat e prokurimit publik, konkurrencës ndershme, e shumë standarde të tjera që çlirojnë garën në ekonomi, japin kapitalizmit një fytyrë sociale dhe krijojnë më shumë mundësi punësimi duke kontribuar gjithashtu për thithjen e investimeve të huaja direkte. Në këtë proces të mundimshëm, duhet të identifikojmë dhe mbrojmë interesin e ekonomisë dhe shoqërisë shqiptare. Dhe jo të vazhdojmë promovojmë krahun e lirë të fuqisë punëtore si avantazh krahasues. BE-ja nuk është zgjidhje magjike, as Fondacion Bamirës, por poseduese e instrumenteve dhe politikave zhvillimore. Prandaj të gjitha grupet shoqërore duhet orientohen se çfarë të bëjnë dhe çfarë të presin nga ky proces. Mbi të gjitha, potenciali brezit të ri duhet vendosur në shërbim të vendit, pasi Shqipëria Europiane duhet hedhë pas krave ngjarjet e trishtueshme të Otrantos djeshme apo të Lemançit të sotshëm. Na duhet përcaktojmë një afat kohor brenda cilit synojmë antarësimin Bashkimin Evropian. Nisur nga kjo tabel, na duhet përcaktojmë objektivin ton. Nëse synojmë antarësimin BE sipas modelit baltik, që është mesatarisht 3 vjet, modelit bullgar-rumun, që është rreth 5 vjet, apo modelit kroat, që është 5 vjet e gjysmë, pa folur për modelet e tjera të pasuksesshme. Zgjedhja para nesh është e qartë. Reformim dhe antarësim BE, që do të thotë mirëqenje ose zvarritje dhe pranimi tranzicionit si një gjendje përhershme. Gjithashtu duhet përcaktojmë një objektiv konkret për çdo grup kapitujsh që hapen e mbyllen, sepse pritshmëritë e njerëzve nuk ushqehen dot me kapituj. Pra çfarë duhet të bëj dhe të pres prodhuesi, arsimtari, mjeku, fermeri, studenti, si duhet ta masin punën e institucioneve drejtësisë, me numrin e gjyqtarëve dhe prokurorëve të shkarkuar apo me rritjen e investimeve të huaja, si pasojë e besimit tek institucionet e drejtësisë. Si duhet i konsolidojmë liritë politike, duke filluar nga drejta për të zgjedhur e deri tek e drejta e publikut për të informuar në mënyrë të paanshme dhe objektive nga posedusit e frekuencave kombëtare. Këto elementë rëndësishëm për cilësinë dhe shpejtësinë e procesit të antarësimit në Bashkimin Evropian janë mbi gjitha të rëndësishme për standardin tonë të jetës përditshme. Ndaj, ato duhet të rrëpëzohen në trajtën e vizionit dhe angazhimeve në një platformë sa më përfshirëse e përbashkuese. Shndrimi i vizioneve të guximshëm në hapa të prekshëm për qytetarët është sekreti i suksesit të procesit integrimit evropian. Nisja bisedimeve për antarësim në Bashkimin Evropian, duke pasur parasysh kontekstin e sigurisë në Europë si pasojë agresionit të Rusisë kundër Ukrainës, është një mesazh politik kumtimplot për të ardhmen e rajonit ton brenda Bashkimit Evropian. Ndonëse prania ekonomike dhe politike e BE-s në rajon është e pakrahasueshme me fuqitë e tjera, fuqia saj ndikuese në zhvillimet e brendshme apo në adresimin e konflikteve të papërfunduara të shtetësisë është në progresion gjeometrik me numrin e emisarëve special. Ndaj, prioritizimi i procesit të zgjerimit me 6 shtetet e Europës juglindore që rrethohen nga shtetet anëtare të BE-s duhet shihet si konsolidim në vetvete i projektit evropian dhe jo zgjerim në kuptimin gjeografik. Si till, ai duhet konsideruar si një proces me përfitim të dyanshëm. Në kushtet e reja që imponon mjedisi sigurisë në Europë, antarësimi në Bashkimin Evropian nuk është më një zgjedhje, por një domosdoshmëri. Që prej samitit të Selanikut të vitit 2003, procesi i antarësimit të shteteve të Europës juglindore me përjashtim të Kroacisë nuk ka gjetur mënyrën për të fuqizuar forcat e ndryshimit në shoqëri, apo tërhequr qytetarët në procesin e shtet ndërtimit demokratik, integritetit institucional dhe rrugën e reformave për zhvillim ekonomik të qëndrueshëm. Nëse Bashkimi Evropian dëshiron të transformojë realisht kontinentin,
të zgjeroj modelin e vetë qeverisjes, të inkurajoj reforma demokratike dhe tjetë një aktor me peshë global, duhet të bëj ofertën e saj të prekshme në rrath parë për qytetarët e rajonit. Prandaj, duhet të shkoj për te simbolikës, duke ndjekur këshillin e njohur të Winston Churchillit, për të mos e quar dëm një krizë, si një mundësi për të konsoliduar projektin europian, përmes ofrimit të mekanizmave ndihmues dhe përcaktimit të një afati kohor të arsyeshëm për antarësimin BE të 6 shteteve të rajonit tonë. Një angazhim serioz i BE-s me rajonin kërkon një proces antarësimi të rrept por të drejt, të parashikueshëm, të prekshëm dhe motivues për qytetarët, duke trajtuar me përparësi sundimin e së drejtës, hemorragjinë demografike dhe hendekun zhvillimor të rajonit tonë me atë të bashkimit europian. Ky ishte Public Square për sot. Mirpres mendimet e juaja në rrjetet e mia sociale. Ju faleminderit gjithëve.